Këto shazllonat janë, po pronari s'është. Do të thonë, na mundem qash më shtre shlirë, s'na lyp kërkush paret. Mbeturina nuk paska, s'ka as njerëz, po m'doket e vetmja mbeturinë këtu jam une. Flamurat e kuq i kanë ngrit, për të vetmen arsye, kur është flamuri i kuq, do me thonë nuk i drejt me hi me notu. I kuq, do me thonë nuk i drejt me hi me notu. Për shkak se në qoftë se hin dikush, ndeti me largu pe rrezikut. Kujdes, ky plazh nuk ka vrojtues e numri ambulancës. Alo, alo, ambulanca! Kur është flamuri i kuq, deti është i panotueshëm edhe s'un noton në deti. Shikues nderum, jena ardhë te plazha e Divjakës. Një plazh që ne do me thonë është minus. S'un him. A be thejna rregullin s'kush po hina. E thejna be, rregullat janë bo për mi Unë thyj. hi që ne për skaj, s'më sheh kërkush. Hajde big, big vish mos sheh dikush edhe maknina. Se është rrugë njansore. Hajde maknina, knina. Besoj që jeni të e pa, nuk është shumë e frekuentume. Nuk Jo, o shumë po hiq. E, këto shazllonat janë, po pronari s'është. Do të thonë, na mundem qash më shtre shlirë, s'na lyp kërkush paret. Shikues nderum, plazha e Divjakës më me cilësune për plazhave ma sahar të mundshme. Puna që nuk ka as resort as hotele nga, do është e rrethume komplet pi pishave, edhe i kesh veç 3-4 lokale rreth e mrreth. Rruga për me ardhë, kogja e vështirë për me kalu knena, sidomos për kerr. Mbeturina nuk paska, s'ka as njerëz, po m'doket e vetmja mbeturinë këtu jam une. Flamurat e kuq i kanë ngrit, për të vetmen arsye, kur është flamuri i kuq, do me thonë nuk i drejt me hi me notu, se është rryma e ujit ma e ashpër edhe s'mundesh me notu. Bisedu më herët me policinë e shtetit të Shqipërisë, se kena aty me vetur, na tregun që nuk ka vrojtues për atë arsye edhe ata janë të qëndru, për shkak se në qoftë se hin dikush, ndeti me largu pe rrezikut, mirë po që e pajtën njerëz nuk ka, është të përëndu dilli edhe ata shkun. Po ve na të pesë që e kem dilli, s'di me thonë djelli. Është të fry një erë, kogja e madhe. Pa qëllëk, pa qëllëk, veç puna që s'ka njerëz. Sahar totale. Jam të i pa do sheja, do tabela, edhe bash dona ma afru edhe mi këshyr çka të kokan, çka po thejkan. E para po shkruan, kujdes, ky plazh nuk ka vrojtues, attention, this beach has no lifeguards, lifeguard, do që i thojnë, se në pak më anglisht. Numrat e emergjencës, numri i ambulancës, numri i policisë edhe numri i zjarrfiksave. Pse numri i zjarrfiksave në plazh? Se e ki po që thojnë të kallë dilli. E si të kallë dilli ti e thirë një dy tetëshin, edhe vinë ata me ujë të lëshojnë ujnë. Numri i policisë për ata që se dinë 069 411 8077 e numri ambulancës, alo, alo, ambulanca, 068 80 66 48. Numri i zjarrfiksave 1 2 8. Vrojtues do me thonë s'paska, për që ata kenë edhe policia e shtetit. Në shërblen flamuri jeshil në plazh. A muj mu përgjigj, mësuse, mësuse, Hajde, mësuse. për çka, o mos e këshër. Për çka shërben flamuri jeshil? Flamuri jeshil shërben munis, se kur është e gjelbërta nisësh. Jo. E për çka shërben? Hajde lexo këtë. Deti është i notueshëm. Do me thonë, mundesh me notu kur është flamuri i gjelbërt, i ngritëm në vend flamurit kuq. E kur është flamuri i kuq, tregon që deti është i panotueshëm. Ta keni parasysh, kur është flamuri i kuq, deti është i panotueshëm edhe s'un noton në deti. E kur është flamuri i bardhë, a di çka është? S'ka flamur të bardhë, është veç flamuri i verdh, është flamuri i gjelbërt, flamuri i verdh dhe flamuri i kuq. Siç pe shihni njerëzit e mi, sa do që hecim, ka do që shkojmë, nuk jena të mujt me po njerëz të bo plazh. Tabela në tonë anë vallaj që ju tregojnë, a dhe veç mos me ditë shkrim lexim njeri, se për ndryshe i ki flamurin e kuq, i ki tabela që tregojnë që nuk mundesh me hi mu la, po veç mundesh me këshyr ujin edhe diellin duke përënduar. Çta thash mirë, diellin. Bravo! Ja kum nis më mësu. Shikues të nderum. Ape lojna që tu dej në plazhin tjetër. Sa i përket plazhit të Divjakës, kaq patëm, se s'kem që jam ju kallëzu ma shumë puna që është kejt të thot, shpeshen edhe vet. E dej në plazhën tjetër, Ja u hajmë zemnat e përpos të në flamurave të kuq janë edhe dy flamura atje ma të bukurit në botë janë flamuri me shqiponjën tonë të Flamuri dashur. kombëtar. Këto shazllonat janë, po pronaris është. Do të thonë, na mundem qash mu shtre shlirë dhe s'na lyp kërkush paret. Mbeturina nuk paska, s'ka as njerëz, po m'doket e vetmja mbeturinë këtu jam une. Flamurat e kuq i kanë ngrit për të vetmen arsye, kur është flamuri i kuq do me thonë nuk ki drejt me hi me notu. I kuq do me thonë nuk ki drejt me hi me notu. Për shkak se në qoftë se hin dikush, ndeti me largu prej rrezikut, Kujdes, ky plazh nuk ka vrojtues e numri ambulancës, alo, alo, ambulanca! Kur është flamuri i kuq, deti është i panotueshëm edhe s'un noton në deti. Shikues nderum, jena ardhë te plazha e Divjakës. Një plazh që, që ne do me thonë është minus. S'un him. A be thejna rregullin s'kush po hina. E thejna be, rregullat janë bo për mi Unë thy. hi që ne për skaj, s'më sheh kërkush. Hajde big, big vish mos sheh dikush edhe maknina. Se është rrugë njansore. Hajde maknina, knina. Besoj që jeni të e pa, nuk është shumë e frekuentume. Nuk Jo, o shumë po hiq. E, këto shazllonat janë, po pronaris është. Do të thonë, na mundem qash mu shtre shlirë dhe s'na lyp kërkush paret. Shikues nderum, plazha e Divjakës më me qëlqyne për plazhave ma sahar të mundshme. Puna që nuk ka as resort as hotele nga, do është e rrethume komplet pi pishave, edhe i kesh veç 3-4 lokale rreth e mrreth. Rruga për me ardhë, kogja, kogja e vështirë për me kalu knena, sidomos për kerr. Mbeturina nuk paska, s'ka as njerëz, po m'doket e vetmja mbeturinë këtu jam une. Flamurat e kuq i kanë ngrit për të vetmen arsye, kur është flamuri i kuq do me thonë nuk ki drejt me hi me notu, se është rryma e ujit ma e ashpër edhe s'mundesh me notu. Bisedu më herët me policinë e shtetit të Shqipërisë, se kena aty me vetur, na tregun që nuk ka vrojtus për atë arsye edhe ata janë të qëndru, për shkak se në qoftë se hin dikush, ndeti me largu prej rrezikut, mirë po që e pajtën njerëz nuk ka, është të përëndu dilli edhe ata shkun. Po ve na të pesë që e kem dilli, s'di me thonë dielli. është të fry një erë, kogja e madhe. Pa qëllëk, pa qëllëk, veç puna që s'ka njerëz. Sahar totale. Jam të i pa, jam të i pa do sheja, do tabela, edhe bash dona ma afru edhe mi këshyr çka të kokan, çka po thejkan. E para po shkruan, kujdes, ky plazh nuk ka vrojtues, attention, this beach has no lifeguards, lifeguard, do që i thojnë, se në pak më anglisht. Numrat e emergjencës, numri i ambulancës, numri i policisë edhe numri i zjarrfiksave. Pse numri i zjarrfiksave në plazh? Se.